Siguria dhe menaxhimi i krizave janë çështjet ku u fokusua diskutimi i ministrit për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati në një takim me sekretarin e përgjithshëm të OSBE, Thomas Greminger. Bushati ndodhet në New York në punimet e sesionit të 72 të asamblesë të përgjithshme të OKB-s. Në takim u diskutua për nevojën e angazhimit edhe më të madh të organizatës për adresimin e krizave, me synim shfrytëzimin e plotë të potencialit të saj për të forcuar e zëruar bashkëpunimin mes vendeve anëtare. Ministri Bushati theksoi nevojën e përfshirjes së plotë të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor në rrjedhat dhe zhvillimet mbar europiane. OSBE-ja, sipas Bushati, duhet jetë në gjendje të mundësojë që Kosova të bëhet gradualisht pjesë e forumeve të OSBE, duke filluar nga ato që trajtojnë zhvillimet në Kosovë. Ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati pati gjithashtu një takim me ministrin e punëve të jashtme të Tunizisë, me të cilin nënshkruan marrëveshje për heqjen e vizave për pasaporta diplomatike.